Kam përshtyme se një muaj e pranë zhjerën... Se këmë bëtë për shpinë, e shërënësishme. Dhe duhet të kujtojmë, kemi rrëth 330.000 ndërtime pale në Shqipëri, që është një shqifër kolosale. Që janë aktualisht. Dhe që, që ishin 425.000 që u zbuluan vidin 2014, nga këto u pastruan ishin rrëth 100.000 ishin kam përshtypje kërkesa të dyfishuara, do më të dubluara, u pastruan dhe ngejnë 330.000. Por mos të nuk janë 330.000 banesa personale. Janë 330.000, po themi, uh, shtëpi ku mund ban, banu edhe 4 kurorë, edhe pa, 5 kurorë. Që pa. do thot, me se prek, me ndohet se prek rrëth 1 milion shqiptarë këj proces. Ju dini shumë mirë, ka jemi drejtë fundit, në fakt, procesit legalizimeve, kanë deri të publikim një fundit dhe qeverisë, kanë bështypje se ka qenë shifra legalizimeve rrëth 160.000, mm -hmm.